Zonja Zhupa. Faleminderit, zonja kryetare. Me thënë drejtën, në këtë çështje keni bërë tërmet me inceneratorët dhe në morin e rastësive në morin e rastësive të njohjes tuaj me Zotin Mërtiri, me Zotin Zoto, më lejoni të shtoj dhe disa rastësi të tjera për të cilat mund t'ju pyes. Rastësisht në vitin 2015, Damian Gjiknuri dhe Klodian Zoto dalin në interceptime të kryera për një hetim financiar ndaj Zotit Zoto dhe këto janë të dhëna të medias. Rastësisht ju jeni i përfshirë në atë që quhet afera e gazit që nuk përfundoi sepse u futën edhe rusët në për Alpetrolin me Mirel Mërtirin. Rastësisht po. Në qofë se doni, mund t'ja u themi dhe me emra. E kuptoj që do t'a relativizosh, po se relativizon, do të? Se gjithë të rastësi... Rastësisht a ka fituar Zoto dhe ortakët e ti tenderin për eficiencën e energjisë në konviktet e qytetit studenti? Dhe rastësisht ju a keni qënë do njëherë në banesën e Mirel Mërtirit në Maltë? Këto për pjesën e parë të rastësive. Pastaj, pyetje tjetër. Hape shumë diapazonin e çështjeve, me që jemi dhe në kuadër të konfliktit të Rusi-Ukrainë, nuk e dija se si lidhesh. Po edhe juve si duket e pas keni parandirë këtë konfliktin dhe Klodian Zoton me Mirel Mërtirin i ke përfshirë në diapazon në gjërë të investimeve. Po, tash për humor, objekti i këtij hetimi nuk është kontrata e gazit, se s'ka në kontratë gazi, unë kam bërë një reagim publik për atë, ku vetë zonja në fjalë doli si bedel aty, bedel mediatik i dhanë të lexoj një... Okay. Mimejo i dha një deklarat për shtyp, doli në konferencë për shtypi, dhe përmëndi, dhe unë i dashi përgjigje, që që një alegori që përmënda me kambanën. Jo, kam sjaruar dhe atere, po sjaruar dhe atere. Nuk ka pas as një kontrat gazi. Në ndërmjet ministris, ka pas një tentativ nga Alpetrol, për të shitur gazin i cili sot e kësaj dite digjet, është një loj mbetje tjetër. Dhe që fatkesis se mori njëri se gazi on, po të ro, më të ro, që ke më zëmërzit, a për të pytje? Jo, më zëmërzit e vërteta. Gazi on, gjithë jetën kanë tentuar të shkretët inxinjer të Alpetrolit. Më zëmërzit, jo. Zonja renditi disa rastësi. Ajo ka dhe një orit qik për gazin. Ju lutëm, renditi disa rastësi. Juve, si ka mundësi që nga lejet minerare deri tek ndriçimi konvikteve, thot zonja Zhupa? Zonja Tabaku, të dhash dhe një përgjigje për këtë, ju lutëm. Unë thash, lejet minerare dhe shitja gazit që nuk u realizua kur sepse ishte një pavlerë që gaz që se kishte njëri nuk e intereson njeriu se është gaz me metan të lartë etj. Se s'duhet tash të bëj prap specialistin. Po pra, janë gara publike. Në garat publike hyn kushdo e dashur dhe nuk bën ministria tendera. Kështu që ju lutem shumë, mbajni fokusin e këtij se ndryshe do flasë sekretari i përgjithshëm i partisë për tërmete e për gjithë elementet e tjerë se tërmet. Unë, kur fillohet atë gjë edhe në foltore të Sali Berishës, thash, tërmet tha është një levizje fort tektonike politike që bëndohet që për këshu e konceptojë. Kujdese me tërmet pasaj delë si ke dibra, po fokusohemi këtu ke inceneratorët, fokusohemi këtu ke inceneratorët dhe ke lidhjet, njohjet, interesat publike të cilat janë vendosur në shërbim të këti grupi njerëzish, po pyt zonja Zhupa. Zonja Tabaku edhe ashtë një përgjigjen dhe po i qëndroj përgjigjes time. Nuk kam asë një lidhje dhe interes ekonomik me asë një nga to. Unë nuk mohova që kam takuar, si që thash për arsyet punës, kam takuar disë hajrë një nga ta persona dhe nuk ka në gjitha këto procedurat që doni të i vëni ju si garnitur pasi zgjedhët gjëtë e kjo kryesorja për cilin jeni mbledhur. Po pra zgjedhët gjë pra këtu për rolin e Damian Gjiknurit, mundoni të gjeni gjëra tjera, po ju them të gjitha ato procedura as kanë shkelje, as janë kontestuar në njerë, dhe mbi gjitha janë gara publike, gara është mbreti gjithçkaje. Në të qofë se unë jam konflikt interesi, atë duhet të gjykojnë organet tjera, ju nuk keni gjendje pas të duar gjithë dokumentacionit për gjykuar në lidhe me të.
Zoti Gjiknuri nuk ju përgjigjet pyetjen për rastësitë e njohjeve tuaja dhe kanë shumë të bëjnë me objektin e hetimit, sepse tregon lidhjen e zyrtarëve të lartë me ata që janë përfituesit e këtyre parave. Dhe ne akoma se kemi zbuluar se ku shkojnë parat, dhe duke kuptuar lidhjet me zyrtarët, ndoshta kuptojmë edhe ku shkojnë parat. Dhe po të ishtin kaq të pastra si kontrata, sot nuk do t'i kishin pronarët në kërkim ndërkombëtar, po do i kishin duke punuar, duke bërë biznes, po të ishin pastra. Ju, zotit Gjiknuri, kur keni qenë Elbasan, keni bërë dhe këtë deklarat, duke i garantuar për sëri... Do të ndërtohet në fakt në bashkinë e Fierit, për qarkun e Fierit, dhe shumë shpejt Tirana po avancon me procesin e saj, e cila është kontratë krejt tjetër, pasi është kontratë e gjitha e marrë përsipër nga partneri privat, ku vetëm bashkia e Tiranës paguon një kontribut financiar për volumin e mbetjeve që depozitonet. Nuk kam mbaruar. Pra, ju, zoti Gjiknuri, pa qënë ende autoritet kontraktuar, sepse bëheni vetëm në 31.5.2018, ju i garantoni dhe i bëni një mbrojtje publike inqeneratorit të Tiranës me atë që rastësisht ju lidhin shumë gjëra me Mirel Mërtirin, duke dalë edhe duke marë ato prerogativat edhe të Lefter Kokës, sot është atje ku është. Dhe e di vetë, tani, në këtë mbrojtje publike, në basë sa mbrojtje publike, ju jeni bërë edhe autoritet kontraktor me vendim numër 320 da 31.5.2018. E keni kërkuar vetë këtë të Zoti Rama për shkak njohe për para, apo ja u dhanë edhe këtë me VKM? Zonja ndërruar, për mëndët një, se ju jeni vetë një që i referoni si fakte hetimoreve, se çfarë ka thënë një media apo një tjetër. Deklarata ime është bërë, unë e thash vetë që në fund të vitit 2017 kam vizituar inqeneratorin e Elbasanit, ku kam bërë komente për gjitha këto procese qeveritare, politika publike që po materializohen, ku kam përmendur Elbasanin që po punon, Fierin që po ndërtohet dhe Tiranën si funksionon.